subi tu e ta musume to e nu kace cene nam dam gjitha qërat bashkipën kur je hunta ta të mbim që skifare për ty him ditët kur je lodhën shumë shumë themi nuk pojnë zullu. Ky emision mbështetet nga Petrol Company. Nuk kam qep, mimi idhnu, me mi shokje pun me mu. As në toke, as në qel, as në marse, as në tjel. Galaktikën do uftojmë, andra tona do i shio. Se sira nuk na tut, jemi tri, po s'jemi tut. As në toke, as në qel, as në marse, as në tjel. Galaktikën të utojmë, ëndra tona të shijojmë. Nuk ka sen ma t'mir në tut, kur e di që kam shumë shumë. Nuk ka las ma t'mi se ki. Eja ti e mos ri vet, rrim së pashku në për net. Shok të shocin ti mirë pres, nuk ja qko që ndej më njës. Shok të mi u shumë i du, eja ta më shumë e doj. Nuk ka që që ne në ndon, gjitha gjyra të bashkipën. Shok të mi u shumë i du, eja ta më shumë e doj. Nuk ka që që ne në ndon, gjitha gjyra të bashkipën. Mirëmbrëma patriota, mirëmbrëma patriotesha, mirëmbrëma Iliro Pellasgo Dardan. Po shimi edhe sonte, si çdo natë tjetër, kadal-kadal kena orë deri te fundi kësaj javës. Çka më thon, fundi javës, zoti ajre boft, halo ma kes kur që lën edhe fundi mujt. Ski ka jamon, ski pare, djema, ju kam e nëjë pare ajo? Pa, që paftyrin, e s'ja paftyr, musëm kesë kuptoni, s'ju shekur kush më ftyr. Ha? Ha, ma pik? Qa me thonë patriota, qa me thonë, po shqyrë Big Brother kena, Djalo kena, opozit kena, pozit kena, tonat mirat. Po du mi ju këzumi një lajmë, mas ju vishë funi mujtë e funi joves, nuk kena papare, shkoni të petroli, kosë mjën promocionale, për dy pika të reja, magistralen Ferizaj Shkup, edhe magistralen Ferizaj Viti, kini zbritje promocionale, kap një babik, adim, që ta fund mujtë, adim, bili me dollë plus, dishush njerin këtë ven. Po në këtë ven, gjithë shka po shkon minus, që ashtu pëdoket. Kam janë njës patriota, peshin edhe vetë, që është pëmenejune prej javës tjetër, ka mundëzhe situata në Kuvendën Republikës Kosovës, ka marë drejt e skalimit situatës, pa pa babi, kemi pa nervos politikanë, kanë më këputu rrinë njoni me tjetërin. Ju thoni pse, Kuvendi është djep i demokracisë, aty ku shkon debati, ipin alternativat, debatuat. Jo, patriota nuk është qështja, asë qështja e Kosovës, asë templi demokracisë, asë qështja debatit, është fundjava patriota, edhe kur s'ka asë djelë, s'ka asë borë, këta politikanë babi këto në nërvëzonë, se këta visit fundjave kanë ku dalin me u inspiru, me u mush energji, a, me u bëgati për qështjen me dhonë kontribut për mirëqenjen tonë, për mena përmisu jetën mu, ty, edhe ty, Albert, nëse digit përmisu me, edhe babi këta s'kanë ku shkojnë, s'ka borë, këta s'mu i më i pëski jave, s'ka djeli, s'mu i më rezit. S'kjo farkua babik e qënë dyqyshë për i gjumit elitën politike tonen. E, po, sot, pro mirosh, mësysh për qështë në dialogut, thashë një farë uniteti se e përket soj qështje, pasi Sërbia s'po pra me nënshkru, sot babik u qënë pesh, LDK-ja, PDK-ja, AK-ja, si qështë të rekonstruktive, kërë ministri tha kështu, tash kjo komunikata Shulcit e Macronit, pa thot këtë ndryshe, harje do të patriota situatë e jarëzakosh, me zdi njeri kujna mi besu, nuk di njeri ka mu këthy, kon mengu, amon një kudhë vesë larga analista patriota, se qëta menes që e kam bëtë propë situatë, në bashkë me politikën, qka ko i këzume, Rezia? Qka ko? Ja, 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 s'pa du me prish, babik, adin, plus është Big Brother, sonte patriota, sonte pe këshyrim Big Brother,
e në të martë në kësmet, kër këthejna folim për qështë në dialogut. Jo, shpe këshyre në Big Brother hesh edhe për folim bashkë për qështë në dialogut. Ja, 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 pra e së ngëm, ngëm. Son të Big Brother, nestra, komentet, jo, mas jo. Nestri bon virale, adin, për tut në që, adin, ja, pe përzina, ja, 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 ti më sotot që nuk tut në asone se sot për folim në për dialogin. Pa dojnë, ja, s'po folim për e sot. Pa folim për dialogin për folim, pa bashkë për dialogin për folim. Pa, ja, s'po folim. Pa, pa, pa folim. Ja, s'po folim, që pishim telefonat për qesë më bëti. Ja, nuk pishim telefonat, ja, asë në pas të jabën. Nuk pishim telefonat. Përzien, dy tema, përzien. Nuk ka që kamu përzi fort mirë në qenët e definune. Nuk po kam interesën bre hesë. Ka dole, bre, jo. Ka dole, pa mësë jabëzër. Shka mësë me folë për ta. Ma, mësë jabëzër. Ka dole, bre, zërë, t'ja pishe, Big Brother son, të tash me folë për qështë një dialogu, njërë nuk jenë të fokusu. Le mësë a shëta, mësë. O, jo, po, a po dojnë a miro kriministri? O, njëri shite. O, a po dojnë a miro kriministri? A po dojnë a miro kriministri? A po dojnë miro, pra. E, pra, tash pop në është i koncentrum son të të Big Brother, e, Dona James, jo Kojti, jo Skojti, jo Kjo Albi, jo Kjo, jo Blero, adin, edhe na ikë si tem, a? Njok na ikë, njok na ikë, bre, merë vesh. Na ik, bre, buri dhe... O, nuk na ik. Profesor, gëm, e kom një ide. Qka? A vë do më bëhë kretari LDK-s? A, e vëzë dhije. Ha? Me mujt me hekë që të lëmir Arpanzikon. E shkon filmi. E kena një telefonat, kryministri ma bon me dhije si sot sunet me folë, se është të marrë me qështet e tjera, po e kemi Agin Batirin edhe... Kon e kemi tjetër, pive dhe ndosës. Agin Manzukën edhe... Kon? Më se kje atë o dimodin? Jo, jo, dikush tjetër është. Agin Batiri, Arin Manzuka, edhe një farë Xhamia. Po, Xhami Bale. Po, ta tre filozofë të sorteve vendosës. Ah, okej. Po, me ta sonde këna me folë. Me Xhami Balajn, me Agin Batirin, Arin Manzukun, këtajnë që i kryojnë në kretë atmosferën, situatën, në kalzojnë cila është një curia. Shtresha, dhe me thonë, intelektuale. Po, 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 këta e bojnë kretë strategjin. Filozofët. Po, po, filozofë, strategjin, politike, PR-in. Nivel dhe vendosës, a? Po, po, këta tre. Kjo është për thoma. Dhe unë a mi hali babik, visi kanë qitë qijama në aty, a dhe mësë më ditë kushot, mësë më ditë armiku, kushë mi krynë këto sane. Po, e kjo far Arlin Panxhu ka del para media? Jo, këta, krejt njerës të fort rrim pro papirdeve. Edhe kjo, Xhami Bale, ja? Po, po, këta dy e në kryesort, Arlin dhe Xhami është kryesort. Ngom, profesor, lidh me Gimen, me këtë, Gim? O, Gim? Në broma fëtan. Në kanë zonë kes, babik, për asacionin tash. Kusht kanë zonë kes? Opozita. Po shka të kanë zonë të kes? Nga, mësë më ragonin ajse në kes, adin po folin për Big Brother, son të të mujsh adin, se së përderohet profesorin. Por mu nuk është problem, shka do që të dëshërën me fol? Po, krejt shka po mbin, po mbin. Unë jam e gatë shumë. Krejt shka po mbin, po mbin me bin profesorin, se apelu njëri pare, tha që pethiri me të nënëmdhetin. Nuk e këshyru në Lumiren? Po nga, pa son të dushë më mni mungë, o dushë të me folë për asacionës si mi i këtemës, së në përdu mi i këtemës, përdu me rujtë krason të kryministrin. A është ma mirë me folë për zxedhët lokale? Ja, ta zxedhët lokale është herë, për zoti Batiri. A të morim temën që shma ka morë bedre omë za Mitrovicën? Ja, ja. Ja, profesorin për shtina në tri, pa më bo kretari LDK-s. Aha. Peruina, se ta shka me folë, son të vëne halova, ti edin si unë e pa pas fakte, nuk kam qef me folë. So, se marrë në ofertë seriozo për LDK-s, mund të me negociu. S'kom fakte, son të me folë. Fa fakt që Shollci dhe Makroni po thujnë tjetërsen ta kërministi, tjetërsen në fundë në sisi. A më kështë pa mu së kryetar të lidhës demokratike? Ja, ja, ti e bëllë mira, ti profesorin, të shtina në tri, pasë... Ha, profesor, nuk po, po ikum të ikë mësë dialogut. Me këne qinë matë modhe, po të ka dalë, më... Lidhme me zotin Haradinaj... Zotin Haradinaj... Po, Filan. Me më një muaj, kom një halë. Ti e gjithë që jëmë këza kritikë, jëmë neutral, më nona, të pak të jëmë si neutral. Po... Po du mi i kësonë të temën së dialogut... A ne e ki. Se nuk kena fakta alo konkrete, për presë kërministin më arë në kuvend. Nuk vjen. Se Shollci tha diçka tjetër me Makronin, kryeministri tha diçka tjetër, Aleksandr Ranci tha tjetër sen. A dim bona horë, babi, ku ne pi kritikoj të nkonë analistat që pja futin, e gazetarët që pja futin, e me dalë mja futë edhe në s'ko kuptim. Për besë nuk është puna që përdu me mbrojt Albinin. Jo, pedi, pedi. Ha? Edi. A i okej? A i një ju. A Makrini një favor, qka të dush, dish, qka të kishë qef? Lajka është bëj. Qysh? Nuk bëj lajka. Për ku lajka? Po thash më shika dhe më më thonë me të bëne lajka. Jo, lajka, jo, ngëm. Po më vinë me më një muson të kryma të një punë, për ta kry një punë që fare du, që ta shkallëzëm për masën ki. E kem kryur arin e punës dhe në peshë punuim na. Jo, jo, s'po thomë kështu, për një punë, një favor, që ka t'kish nevoj një favor e ki t'krym për me e? Shkom nevoj për kërkon. Kom fare shi zali. Po, po, së do ma
Fol. Çka po don ti me tani po të kallëzoj? Çka po lufi ti? Po. Që të një baner që të informash. Jas, ale, si, jas, më jashtu tani mos, mos e dal, dal, dal. Adhe, e, valla, fra shmuna shën. E që të banir në të Alianca pra Almerin. Që pison ti të për thëmë një avdit, kryeminister, i vet minirë që e pështon këtë vend, të stohat është Ramush Haradinaj. E, beto. Besën e hi. Zgate. Cake. Da, përaj në kohë. U kry. Tash po të kallëzoni s'kam më bë. Veç fal. Profesori s'po durohet. Shaj vajaçëm është i mëndshëm. Jo, është tosh të pozitor, ashtu është pozitor i rezin. Po. Se lumiri i tirë zgjidhet e mbrëmshme ditën e dialogut po s'ka lidhje. I paralajmëri. Me shtin tri pa profesorin Abdullah me kandidu për LDK-n e tikun pitë temës dialogut, se përbes nuk kam s'ka foli, nuk di. A din, ti e din si s'jo mercenari qeverisa, sa soj, jo, po, unë e du me fol me fakte, pra, a din, unë e pe kritikoj analisa, pe kritikoj krejt, halo, s'ko, kur zë diska kën krejte? Jo, qashtë të senet unë po dihe... Unë e besoj si kërë ministri është djallë korrekt. Qashtë, më rren, ditë a ditë është rren. Ja, nuk rren, është djallë transparent, ka me ardhë, me i kalzu poplit, edhe në kuvend, qka është në nëshu, sa së në nëshru. Qeveria janë një shpi vudalë. Ja, ja, ba, pëson të apam, një mam pa bikmin, po, jo është puna, mumë si të një kesë, unë e s'kam informat, e unë e s'um foli me të nime. A je nime sholqin ti? Jo, s'um nime, e po shkomunikatën. Pse s'po fol me ta? Po s'më me fol me këta folin këta gazetar për nime me Shulcin. Pse s'foshti në vizh punë? Jo bre, apo më nimon o burra s'po nimon. Po fat nimoj, nimoj. Ças, falënderit shumë. Të rrit në era. Falënderit shumë. Më nder çaf. Lidhni edhe me Ali Ahmetin. Jo, Alin Spetrosi mbi se. Po s'e se vajato bu. Okej. Okay. Profesor. Hey man. Alo. Shumë brek i zoni në avil. Danke. Pasha, adin, nuk e di. Zdi me si ka politikan këtë vend që e ka zonin ma tomil. Ja, doh. A diti, ti e si kur vena? Ti e si rakia. Ta shë përshtyumë, për të kalëzit si vena. Sa so ma i vjetër si bosh, qash me mirë. A, qash ma... Po në nuk jemi vjetër. Ma, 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 më shëtë. Kjo është krashim ma... shumë i gabun. A, ma, ma... S... Se ti përshet vjetër si të una? Jo, ma, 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 kështu ma adin, perfekt. Përim diri, shumë. E kam ide. E kini interes t'jo kam duke. Jo për kopti. Se po m'ljarit është bre? Se s'du me m'ljarit? Thuma në sy që amenën? Pak njerës, nuk pak njerës në këtë venë menojnë për sështjen. Une, Baton Haziu. Albin Kurti. Adriati Kelmendi, Leonard Kërsuku. A i menon shumë. A i menon shumë për sështjen. Po, shumë, shumë. Është, kush menon tjetër? Ermal Pandua, ma Ermali, babik ma të shtogën, të mon të natën, adin të nditën me shtogë, babik, adin krejt për qështë, i ka mjetë si vesë si qështë. E kjo, kjo që rrinë ma shumë i pitë se i shpitë? Cili? Kjo bre, kjo se... Lebe më së, ja pa, le babik ose, pa, le babik së. Kjo syra bre? Ja, le, ma, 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 ma. A bre, kjo valoni kjo? Ma, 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 ma. A jo, a? Ja, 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 gjall mirë është, ma, ma. Po, që është i mirë? Gam, krejt analisa atin të mirë. Shumë është i mirë. Ma, ma, gam jetë mirë. A den, unë po foli për njerës që jenë faktor, më së më foli për njerës që jenë faktor. A ki cenzur? Jo, më s'ka cenzur. Gam, më me fol shtira? Ja, kom një propozim. Gam, e kom një propozim. Krejt shomi, babi, këvis batoni, mësë mashoj se tjetin si e këmë zemër. A, to e kem ton. Ja, e me ton. Ja, e me ton. Profesor. Po. S'po folim për asacionin. Ja, po folim për batonin. Ja, ja, po, kom një propozim i këtë temës, tash, mësë më... A, të folim për bizniset e tua. Po, s'kom biznis në pashat madhin, zët. A, të folim për shifrat e tua në gjerëlogari bankor. Fukaro, babi, këti kalzit e tanat. Hajt biznisja kënë atë kongënë në gjatë është monit, fukaro, është aji... Ja, lej, lej, forë, se s'po dhejzë mame fukaro. Profesor i doashtën. Orë në fitan. Po jekun për temës dialogë? Nuk po jekun për temës dialogë, këtë ashtë në menë nuk e kam. Hajt bre burë dhe, ka në gëmë... Se bre e që ka që në të rezicë, se po më ljaritë, po pra në thujem ka tut në më rehin, një gudze me fol. Jo, pa kuj në tut në anë e buri dhe. E pëse s'po fol, pra, dhe kuj mosës ju ka rretë kryministri. Jo, ka dole, po t'i këshu, po s'kina... Spjegoma asociacionin e modelit Belk Pakica vë Gjermone. Spjegoma. O, profesor. Qa thot njëri 13 ty për 42 paragrafi shtatë? O, profesor, ka... Pasun se di që atët veqajt të shmështë. Sua lidhe, këtë visë dëshë me më dokë si pa full mesë, më krejt besojnë, dhe më të dokë është i mesë, visë kërë nuk të kuptojnë. Qa shalbin kurti, identik. Po, ka dole, be, profesor, ka dole, be, buri dhe... Ka dole, be, buri. Këto që se ke shka filtera pa bëjlirë. Anë, ka dole, be, buri. Erdi ingjenira të vendosin lëpotat, nuk e gjetën filteret. Ka dole, be, profesor, pa alo, nuk e dina... A mirë, profesor, ngëm. A ta imitoj në amusin. Mos, mos, mos. Qabon e fidan që shka leove. Jërë sa kërë shumë e. To, zemrë to. Falem diri shumë. Hajde, hajde. Jërë. A kom një plan strategik, hajde. Hajde. Ka da ole fidan më shfarëgjohësht. Jo, hajde. Në besë, ma. To, zemrë, kur kështë i babi, ma ndrejës disponimin fort. Ngëm. Falë fidan. Rruje, rruje pa marë gjenekon.
Po servis musafiri, m'kard, pilar musafiri. Mirë se ka prozë. Aty. Hajde nalt, po të pres, se jam tu fol me shtu me një fal. Apo, që dalin të marri, një sekund, një sekund. Ej. Babi, ka arë musafiri. A ki lijo qenin? Nuk e kom qenin me veti, nga. Okej. Okay. Sebre, pësi e qka si pas. Po ti hanë mërë më shafirët për të njërë të unë e kom. Apeshe si unë nuk di me rajt, në ta më ndu me boni doloveru, hupi babiko, hupi asane, asne, po në pësion të po doloveru, doloveru është një farfurë, me se, kësi. Pa, dolim ti e më djoli e, që shkem ko. Që zote Adinaj, ka po, të kalzan, zote Adinaj. E po, Viran. Po më kapet të stacioni, nuk mui me folë për bezë. Kështë të kapet të stacioni? Dhe të stacioni. Tash, po mui thëmë Zajednica, se po më dove të ka pranu kërë ministri. Zajednica nuk kalen. Madrë, ka dole për profesor, për nuk e dim. Nani a profesorit më zdanin, zote Adinaj. E po, Viran. Zdoro të ashi sa babik. Shahi, më nëmë shëmo. Zdoro të babik. E dhe i vjetër, shpëki që i vërë. Nga, peshtina në tripa, shoje ti kërë ministrin. Nga, shoje, thuj, ves, kështu, e aj, kështu, aj, kështu, thuj, ves ti munësh me pështu, e ty dush mu këthin kryet le dhe kësë, adin, banë ti në zeju, kështu, adin. Nuk kry. Adin, po më se prek. Jo, nuk e freki, nuk e freki. O, fasha veshën me dorë që freki. Nuk jo mercenarë, nuk jo më të embrojt, po nuk kom. Jo, edi, ekipër është fekt mirë. Unë e pres, ti edin si jo ministracionalist, unë e pres me një pigojës të kriministrit. Unë su një besoj asati, pe një pigojës të kriministrit, nuk mu i flas e pranoj, se pranoj e boni. Shume shenet kini me një, pja shajgoje. Tash, e për mirë është, apo dhe në shkë shkëpta. Tash, këtu jena na, këna me në zonë, për fjallë që i ka thonë, po, sot qashtu, nuk më i folje, se nuk e di. Jo, qashtu, shumë është me majtë pozicion. Se ti pishoj gazetarët, pishoj analistat e krejtë, tha, babiko. Po, shahi. Gëm. Një mama, po ma një mënë, së babik. Po. Qasë. O, profesor. Po, finan. O, maj modhit, më dojve. E, falem derit shumë. Jo. A mi tova? Jo, profesorit i thash. Zotë Radina, jo ti e i madhë. O, profesor. Fa, do, finan Joni. Ja, fol mirë. Të luta, mësa si, pa foli serizisht. Në regu, atër. Situata së është mirë. Pa, dëshim. Mosunalt e dialogu, se nuk e di malo, për i kun tritë krejt. Nuk, ko i këtë vizave pa viza. Nga, profesor, të luta, profesor, ka dalën, pa foli serizisht. Situata shumë i fështirë. Falem dirit, Fidan. Shumë e romë, vis ti muna pështon. Shumë falem dirit. Vis ti muna pështon. Falem dirit, o shërvel. Një postetev. Legë... Profesor, atë foli, Fidan, me leje. Fol, kalëzëve që njëm patriot. Me leje, po foli. Kjuth nga, zotë i radinaj. Për shëndet, i ishë. Falem dirit, Amosh. Qa vone, që shkallove? A e lodha? Mirë, falem dirit, shumë që shtë në të operat, me shenet për desh. Qa me bo, ne isha në trejka ti. Allah, isha me qështë të një pedatë, qështë të pëthirë, fidani ka e në pëthirë. Edo në pëthirë, ka e refofoli me, qa kimi bo në halët vetë, e ngrati. A do me shku qështë të petroli, që thamë? Po, kështë me të dhe vala edo në të petroli me mund që të firëte. Që shpo dim, për dhëtë me shparit njëri. Mire ki, vala isha, edo në dytë regjifa, shumë fëdët, shumë shfëngjime. Edhe mula po më haqë. Një në mos krejtë që është në përgjësit, e që është përkallë e Napoleonësha. O, zotë i Radinaj. Po, Viran. Mose, s'ka të burë se këtë s'ka. Për shka fata me i thonë, Allah, Ilisha Arova? Ka. Regjia në alja, mështë të mninë. S'po mu i foli për asociacionin, të ashtu në spiti. Mështë foli vurë, në alja krejtë. Jojo, ma, babik tja, për do me thonë, Fidani u poli mercenar, Livizë dhe ndosje. Qa me thonë në? Ti, ngam, ti bende thuj situata e ronë, po i ku në tri, tu i kesë ma shumë, ves ti muna pështon. Së më foli, tash, kjo më thot, po më thot mercenarëve dhe ndosë, nuk po foli se ka pranu Zajednicën në Albini. Unë po thomë, nuk mu i me besu në diska pe një kërë ministri në vetë. Kërë ministri është transparent, nuk është sekurtaj. Si të këthejet, pe atjejet, ka me dojnë konferencë për media, ka me dojnë kuvend, ka me raportu, ka me nakalzu. Adin... Shishifonje. Së di unë e ti tha. Qashtu i hafë krataj? Së di unë, unë e nuk. Më shëtu të e burë. Jo, po s'pa tu, ma poshtë Albin Kurti, au knasë jo burë. Bravo. Qashtu. Thuj, ti me dole, aty të shtina se ma pëmëzen, po dhote, ha, ku i ki Zajednicën. Ha, ki ta Zajednica. Po qëtu e ka mirë, po tash përdo me të telefona. Jo me telefona, djemë, jo me ziru. Jënardë, profesor, këta jënardë i kam pru. Bisnik bislimi ka pru do pe atjetë. A fua në bo thajrë? Dëshmitar të Jehovajt për mdoqët jena, spedi ka pru. Po. A dhe në padhe më kanë qenë me ziru, o, më kanë kalëzu si këpë du më bo minister. Ani, mirë është. Tje dhe, ministrin,
Unë e ti bashkë. Po, po. Cuna, shtelin tri pa. Ani, po foli, në qëja lidin. Profesor! Po, Fiden. Oh, kërë më thret namër, vaj më ligë. Ma shmëllanit, bërështë ti e shërvid. Një njeri vetë vendosh, e shinjë, ti mu nuk mundin qërë. Sa, pse vrej, si ka si pa shpirë, qyrë në njeri dytë mas dhe ona Mihajlit. Qyrë, beburi dhe të mamë. Unë e di qa vetë është ti. Po, mamë, beburi, ti me konë një mas dhe ona Mihajlit, të pa mamë, më shtim me folja, po, profesor, mos. Valla, bila, me adim me të kalzu funi mujtë. Mamë, mamë. Plus të ashtim dojnë me reklamat mija. Gjemë, qitë një numri në reklamat, ty kush do me reklamu, babi. Kështir, me nëzi, valla, oj, problem. Pa, pa. Se s'qa më nasis me konë, servil, babi, kësha post. Se zotë jara dine e koni propozim? Po, filan në foli. Fol. Me leje. Hajt, lutë na. Profesor, ishkon mirë, ti me reflektu, fakire, me tentu, me zglavru lirin demokratike, me hek pa fejhum nere. Edho ne besoj, zotë jara dine, është koha. Kanim dini shumë ramosh, që do mosh, unë e manë përbazë. Edho ne thash, profesor, edho ne. Edho ne manë përbazë analizën tonë e ramosh. Edho ne thash, profesori. Kanim dini shumë. Edho ne mosho përzi. Ok, a nëse po i krejt me shanë, folje. Shkje, më shkje nevoj me hinë shanë, krejt që aty e kështë dhe punën të onë, ti mu më shumë kalëzë që me bo. E më shumë bo nërmës e të anuali, krejt se emisionja të të shtë jemi. Për një qa pa frysh që është emisioni? Jo politikan, babi, këso me konë ma i mirë, kuptu shimi dhynë qafë. Jep, ja gjishtë në të meni dorin, profesor, ndash silu sinjeri, ndash babi, nali, mos të vikur. Hajde fal për dialogën. Po, së është koha, be... Për dialogën, kalëzëma modelin e asociacionit Belk, Pakica, Gjermone. Nuk, une nuk foli me dime. A ka mundësime më foli për modelin e asociacionit? O, profesor, une nuk foli me dime, nuk foli me dime. Që e thira kënë njësën e ka telefonin olë, së është të foli, abdim... A një thire Besnikin, ko Besniki? Besniku, pas që adim Besniku, o babi. A një thire Akin Batirin? Gjima është me... A një thire Gjami Balen? Qështë po mi thirë intelektual të vetë vendosës? Qështë po mi thirë filozoft? Zamija është me alinë ma në gjukën të postratisë. Qështë po mi thirë alindin? Ashtë me zamin. Profesor, vazhë do të lutë nga, se ko zote Heradina i një propozim. Oshtë vakti ronë, profesor, visë ti muna pështonë. E vërtetë, Fedano, në shë profesorin që e një e kyqe e zhvillimit. Definitivisht, s'ko fjallë. Beshe kë ka ndikim edhe mas periudës inflacionit për ngritit ekonomisë. Edhe unë e kom i ofertë, profesor, për shemblë, nëse ashtu mund është marrë dhe në alianqë, është pozita për kryetarit, mund e më organizu zhjedit në nëshme. Ja, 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 kjo vesin LDK, kjo vesin LDK. A mund beshoj, ma shumë ka shonë që a mund bote, nashin LDK. Ja, ja, kjo, pa bethuj se pa t'lypen, ma. Pse për zotë Radina, ma prish në një plan, po du njerë, po du më bose kur ta gazetarë të mëjë, si bojnë strategia që ishti njerë me vendosë, njerë merë shonë, sa njerë po ma prish. A bon me shti me folë Halilin, që e kom zhëdhen shë për media. Ja, ja, ma si atët, ku ta bën e so pi Halilin në babik, s'po ta bën a, si më shti me folë, t'lut na. Se s'kena, dhe so minuta e kena rizia, se du me shku me marketing. Ani. Hajt. Okej, hajt. Kush fëtë që ty pesh? O, jënë këta djemë... A do në marrë me tri fatë me që i kamermana, mëna? Mas, mas, zotraj, ma babi këse... Pasha veshën e kafi kronin me të ju njekin a përshallë. O, valoj, këta me bo komen me thyshë, desin se s'mishtin gipës t'i përdi, që shumë bërë senet shtrejt. E vërtet, është fakë senet jenë shtrejt. Mas, më dilë për teme, bëdë ma profesorën. Po, profesor? Po, Fiden, që boni? Që, situata është eron. Po, situata është eron, edhe përmënojnë në gjinja me dhe viju temin. Jo, po, po, të bëjt, unë i kom strategjit e minja për kryetar lakë. O, nuk, nuk, po, du me dhe viju temin. Profesor, ishkon mirë, për shambull, ti me marrë i fatë teme, kështu, adin, me dalë mi program 3. Zotë Jaradina. Për me ishtri edhe në ndekë, te le dhe kesh me vojë farë rikuferimit në ndekëve. Zotë Jaradina. Në vetë venit. Mëse, e tash t'i penë, babi, kësi nota, si na t'u pirak, jetë ongër me, shtu në shkurt, i pëtly poplit, i t'i kretarje dhe kësë. Ish, pëtly poplit, je i poplit, ka nevoj, le dhe këja për ty, ka nevoj me i kregreshit. Ne. Qaj vjen shkja se shedi? Cila? Shki regreshit, qaj thash, a ke mirë? Zdi t'u i bedhone ku një, babi, ka për nësë që din analistat s'ka folën, visin në fjallori mësojnë, visin shumë në Google, fjallë interesante, 3-4 fjallë të në konë t'i zilë në sato fjallë. Qashtë është të vërteta? Qërë, qërë, zote Adinajnë, këtë vend, kur zësë është me ditë, këtu visin bëtë ditë më shqitë. Me të dalë. So ma pasartë me folë, thujtë, qasë, e mesë, me anive. Po, po. Ma, tu me konë konkret, i drejt, i thjesht, babi, nuk të marrën serizisht. Shto për shamë tu anonqime, dhe më bëdo që anonqime duhet të jenë në nivelin stereotipeve të cila duhet të, kur futën e difuzion, ato edhe në përpërcionin e gjithë kalkulimit të tyre. Ma, tu së mërë veshtë, a, njëve, së me shumë folëm. E shfarë gjuhë kjo? Ty i bazë vetë se dinë. Shumë mirë, shumë mirë. Nësë dolin për teme. Po, profesor? Unë e menoj që ishkon mirë edhe ka t'ly veni, profesor, është mirë më krytin në aleansë, ku e konë. Nuk është, nuk ka karizm t'li derit kjoj farë Abdigjiku. Nuk mundet kjoj me shtyllit e kënë, duhet generata vjetët që i ka kalu krejt shfidat me lidhjen. Falem djerit shumë ramosh, unë e vleshoj rartë, vleshimin tanë, unë jemi gatshëm
kur do që e kërka nevoja. Mirë, po panashe me shkute kjo pjesë. Krej, pajtona me zotin Haradinaj. Po, adim dirit shumë. Po. Amo, zëtira mo shumë në shëtë nuk kisha dosht me folë për këtë tim. Po në shëtë jemi nëzitë me folë për modelin e asociacionit Belg, të pakica, vëzërmonin, Belgjik. Për që të jemi interesum. Lini... Shumë fanim dirit për këtë iniciativë. Paj, o, profesor. Falim nash, Fidan, nuk u ka do në edhe dy fjallë mi bu me ta e rej. Pasha veshën që të rej. Mama. Jo, jo, ma lëm të bëj. Alo, profesor. Alo. E nali kjo fa. Jo, jo, po, po, po. Alo, po më dëzion, profesor. Falë, Fidan, që tash? Po më dëzion, profesor. Alo. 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 Jo, nuk, nuk vëtë një. Mos janë shëj bateria. Jo, jo, kjo povis. Po, po, Fidan. Spot o, Fidan mërqenori, jo, po mbin, po mbin edhe mirë. O, njeri Albin Kurtit. Nuk po ndezoj, profesor. O, njeri që e ki brumin edhe ideologi që e ki të Leninje të Stalini. Regia, nga nga një krejt profesorit, nuk po ndezoj. O, njeri i të majtës ekstreme. Alo, o, komunist. Nuk po ndezoj, nga nga krejt regia. Pra, përse që e njeri vetë vendosë. Nga regia, nga nga regia. Fidan, a u lodhe. Që e, zotra jeni? Që është fokalen? Mirë, që po thëmë? Që është fokalen me marketing? Jo, jo. Valoj, shkon mirë, parët jenë qaty. Edhe pak, edhe pak. Kush po thotë edhe pak, bre? O, bosh të e Alpirti. I kajt, aj. Qa ti në Alti, këtash? Më shë kaj kërt, kuq? Qaj, që shët banisa. Qaj, shët banisa. Do këtë ka kërin e shkurt. Po, më smiron fije, hasmë me ditë që ka bo pare. Allaj, thuj kërin karavane, shë, për dy dit. Ta shgatim. O, urno, zote Radinaj, vish, urno, fol. Kush, kuj vithu fol ti? Jo, urnani. Unë e foli kur du, unë kur du nuk foli, unë qatë du, vaj. Ma shim qa vetës, ma shë edhe unë e ma shit kryet e emisioni shumë vot. Ma se më karos kuj gripi kjes. Ani që shë kom dorën e ma dhe farë nuk kejtë ftyrën të afërthokoj. Ma. Nalo, alo, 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 së për ndëgjoj, zoti Aradina, i ndëgjojmi. Nuk fëndin se ti e lyf dajokin shfinës. Nuk, alo, zoti Aradina i. A fëmnin. Nuk për ndëgjoj fare, me vje kjes. A shë nuk ime një fej veshve kofë kjo shmet. Alo, rezija, shpundin dhe zoti Aradina i. Ha, thuni kryminisë, sta shmujna me folë, kryminisër. Po, mirë në bërëma, Fidan. Së mujta, peshërëve. Ja, po, shë morën një dorës e kërcënimeve. Ja, nga mle, së po mu e burë me... Po, realisht, unë mendoj që jetë rëguar jo e njanshëm. Po, zotë, o, kryminisër, unë të të mbrojë të si tash burë dhe të më thuj një anshëm. Ja, më në thonë, falimi derit, Fidan, prit nëra, ku me dojë konferencë për media, ku mi kalë cupotit, që i banë Jo, shumë i një anshëm, ja, i një anshëm t'i ke marrë, ma bikë. Nuk marrë një pivetës. Le, kërminisës t'i ke marrë pivetës. Dhe gjëve të ndyqa. Unë edhe isha s'pi besej. Ku? Uej, ma... Qërë mërë s'pi besej deklaratës shullësit. Edhe makaronit, këtë duna mi rejtë u poplin. Kritikot të nditën, kolekti mi gazetarë që i mbot një anshëm. Kritiko analizat, të në bona hatër jo, që shtu ti më thumu. Me dë Po. Nuk mund të ketë... Apo bënd drejtër në rëtë këtë, birë shkurt, babi, këti mua beshe dhe qasë. Nuk mund të ketë asociacion pa vetë menajim. Apo bënd drejtër, o burë, amë thetë divio, temin e divio o temin, apo bënd drejtër. Nuk jam unë kompetent për drejtora. Nuk mund të flasë unë për drejtor loqë. Apo mbën drejtor o burë e thira profesorin. Nuk ka filtrira familjare. E thira profesorin, babike, shti me folë për planin a zetë, nicën. Nuk ka dhe bëjlira familjare. Lidhme me profesorin, ja, 2-3, lidhme me profesorin. Po atër për hajtë qoftë. Qa? Në besoj që ti denjë për të qenë drejtori radio-televizionit Kosovës. Në shumë a vendimin, ty bezimisim ma për vendimin. Për nuk e ka printerin me veti. Lidhme me profesorin, natër i mirë. Alo, profesor. Profesor, hisë skos qka mo, a, balë mo. Sa po doli vendimi, urim me pusti drejtorit të radio-televizionit të Kosovës. Egzofsh, do të kesh një pangë solide dhe besoj që edhe të shërbesh sistemit ashtu si shpër shërbesh sistemit. Po, e kom një telefonat prej këshilfari tem. Po, Bek, që pa përthu me bo? A, a mësë me shku? Bek. Fidan. O, zote Radinaj, alo. Unë e kom telefonin e tine. Po, po, alo, alo, spondezohemi, zote Radinaj. A, po vnin. Alo, spondezohemi, alo. Gazetar, ma të poshtër. Alo. Fort brekeq. Alo. A, e ka vnin. Alo, spondezohemi, zote Radinaj. Shput nja, zote Radinaj. Fidan, unë mendoj që i shumë jarësyshëm. Gjarësyshëm në hamamin temo, bona horë, buri dhe... A me ndëzën të ishi mund të kjetë... Le, kryminisër, horë bona, horë bona. Për shka... I marre për vjenë, marre për vjenë. Për shka për vjenë marre? Marre për vjenë. Po, unë për ju përfasë... Pa dhe këta i kam pas dosa, që ata i mbo dhe këta tirë që i mbrojnë, të kritikojnë ty i kanë dosa këta tirë, edhe në ty të kanë dosë ty edhe në bona njejtë. Le, se marre për vjenë. Le, për që dil, që jaran, dil konferencë për media kalëzim miletit, ku është puna të ku puna, më të nga Aleksandë Bëqishin, nga Sholcin, nga analistat, kalëzona jaran, ku jena, me shkerë me parilim. Le, se marre për vjenë. Le, kërmisër.
ik, kryeminister. Po atëherë... Po lek, marketing, o, djem, se marrë për mjenë, shkoj t'ilo ajsuit. Marketing, marrë për mjenë. Shko, bro.